Një vështrim rreth rrotull nuk e shmangu kryeministri Edi Rama ndërsa hynte në sallën e parlamentit. Pasi la pas protestën e studentëve, u ndesh me deputetët e opozitës. Deputeti Salani, ulu poshtë, lutem. Ulu poshtë. I kaloj me buzëqeshje gjestët dhe fjalët e tetë opozitarëve në sallë. Në praninë e tyre tregoj se çfarë prodhon protesta e studentëve. E para, protesta i dha një shuplak qeverisë. E dyta, protesta i dha një grusht opozitës. Dhe e treta, protesta i dha një shpresë shoqërisë. Prandaj ai këmbgul që ulje në tryezën e dialogut është mënyra e vetme e zgjidhjes, jo vetëm të atyre kërkesave, por edhe më shumë problemeve që ka arsimi. Pse na duhet dialogu? Për shembull, pika për ka një pikë aty që thot vettingu i titujve. Ne kemi një plan si duhet bërë kjo. Duhet rënë dakord për planin. Dhe një gjë di unë, brenda 6 muajve të ardhshëm, kryetaria e Lëvizjes së Rinë për Integrim do të jetë doktoresha e parë e shkencave që do të heqë bluzën e doktorit dhe do të mbetet me çizmen e Lëvizjes Socialiste për Integrim. 3 minuta foli sa ishin në sallë deputetët e opozitës. Atëherë kush është dakord? Më pas e mori fjalën përsëri, këtë herë duke u zgjatur në problematikat që ka arsimi i lartë. Ti marrin pikat, i numërojnë nga e para tek e fundit, ne jemi gati ti plotësojmë 1 për 1. Po kujt ja themi? Kujt ja themi? Ylli Kadriut? Apo qimi.net Kadriut? Ku me këtë ta flasim? Duhet ta flasim drejt për drejt me studentët. Problemi themelor që ka universiteti e zgjidh vetëm nëse qeveria bashkohet me studentët, tha kryeministri Rama, i cili pa me vend të sqaroi se të rinjt protestues janë aty për të kontribuar për shumicën qeverisë, jo për t'i dhënë vota opozitës. Ata që kanë kujtuar dhe kanë bërë shmos që gjithë atë situatë as pak të këndshme të studentëve ta kthejnë në një zjarr për të nxjerrë gështenjat për pushtetin e tyre, do të humbasin këtë radhë. Më keq se ç'humbën në 2017-ën dhe më keq se ç'kan humbur në çdo zgjedhje. Dhe këtë radhë kjo nuk është me vota. Këtë radhë nuk mund thonë që i blet votat. Këtë radhë kjo është kush fiton zemrat e studentëve.